Sa do, qajo t'kesh full, nuk ka pas në indikim këto. Ani ajo shumë e mesme, më përsa ato m'pëlqen. Sa ajo kështu ja rrug, direkt ja rrug. Ish me sy, me të mund është mu marrë vesh. Dhe trak, edhe kryhet mu abetit. Le mu me shku me thonë, ajo është sy, hy. Kit i kalkulon, edhe i ka përcil. Maharet. Po da. Kurina hi, në të me ma ka bujt lila, edhe ona nuk dolin se këtu kanë me bujt se lidhje. E para kjo ka thot, ashtë qysh, da është dyna zonin së pjanë. Jo, jo, ta këto i kishtë të vagat. Qa ka marrë menje. Edhe mua ka marrë menje. Se i ka përcil, i ka po maharet. Unë qëtu qifta që delshin që shtu në kursi këshosha së më tërseshin. Dinë ta i kalesha, unë i këshosha vë qëta që jënë konë aktiv, që kam bunë ajsem, po. Ta kursi të këmë këshyru, nëse së më kanë interesu, dhe me thonë këto që është bujnë lidhje më rena, se nuk është që këmë nuk që hiën e najherë, se kërë asë më garruk, se jetë e më nëse këshyru më para një një të konë kitë ndryshe, para dy vjetë, unë i më konë më atumë me fëmi, dhe me thonë, Po, e, veç i këmë këshyrë, kështu se këmë pasë qërë. Së këmë në që hi, po, onë një këshyrë shasë të shakë, të shakë kënë, që aty, të kësha bujë që të canë. Me thonë që të canë, apë kuptanë. Sigur, ase që protestanë, pisë jashtët. Po. Po, këta, jënë hi me, kanë menu pak, para se me hi. A sënë, e rëma me për moj, kone për moj, vre, unë për shumë për jo. Unë më e lidhë dhe shkonë ashtë ta me pas një lidhje, po unë nuk moj. Të e dy. Nuk moj e vla, unë është veç qashtë të pa lidhje, po. Ma për para si heshën bëjkë, si sa që bëjkë si më dalakina. Nuk hi, jo. Zdi, unë mënej që kjo nuk dalë. Dalë në në. Ose vesh nësi ju ka bu shumë baja produksione të japë në stëpë se sane, ka mi ka lovë një arë zëra vëtëm. Kaldzoj që amë. Po dhe që ta vëtëm. E që shisha hi kësha thuna vëmë dollë vetën, vetë kështë të më dollë me. Po ta një bishëm palidhe. Se... Të pytje të dhe kemi po taj, të në kemi po skrejt pëse si aktivizu, pëse qëta. Po të edhe që atë e më në shumë këtë pojë. Që dhe unë si marë këtë me bo lidhje për me ranë sy. Dhe në këmë kalëzu vetën që në qikë e sjallë që me duku me kulturu me shumë kanë rritë familja. E si marë këtë me kalëzu sa në që sënë të natyres të temë dhe së mbritën e me qato. Dhe i ma për para e bëj kabull medal, se sa medal në faqet bardh dhe medal herët, dhe se sa medal vun e faqet azez. Vërtet, qështë do të më thonë? Dhe edhe për qato nuk më dashtë, asë në se këm mujtë me bu lidhje, si të shë ajë ditën e parë. Jo lidhje, po që se cicmica, të i qështë kam bo tjerë, të i po në nuk më jashtë, të i në pa e ndje, së më jashtë. Të i kur gjë, nëse s'kisha ditë me bu, që ato kësha mujtë me bu.